Njek me shtet, nuk je rrah. Po se kam qef me ju njek e nimoj çunin e huj, se o gjynof. Po jo shok se ti je shpion o shok merr letra në Suedi me qit video që je rrah. Jo, jo. Pasat në Almas ka pas dy buk dhe i klysh kurve ke thon sikur është çelësi te goma. Nga Tropojant përgatitu sa dalësh nga arresti i shpisë se po të presin. Mos um rruj gjatë me ta kush se unë Pasat një teme s'kum pas kurr. Mezi po të pres të vish Suedi e nuk do të vras me shqiptar a kupto edhe ate që keni bo me shqiptar do t'ja them atyne algjerianëve që kanë lagjen aty algjerianët kanë lagjen m'gjo mu prit ate që keni bo me shqiptarin do dali ai shqiptari që ka fol për familjen teme se ate ka algjeriani atë lagjen Helsinborg janë n'burg ata janë tre vëllezër janë tre vëllezër O ti gjak mordhefti nga gjak mordhefti pasha Allahin be Si pulta nuk i kryta nuk i si pult. Vetëm prit se zemrën nga zemrën ko me ta qit su nga nga ajo ku e ke do ta jo do të heq thonjë tjerë. Um fal um fal shok ke drejt me fol ke hangër dajak tash fol. Kalofsh mirë. Kush ka hangër dajak? Kush ka hangër dajak? Po ti për të madhin zot ti, se të ka marrë ambulanca pa vetëdije mram, sot kish ku kim. Ti po po të madhin zot mër ty të vi turp me që po po të madhin zot mër të vi zërmën. Mos, o s'du me, s'du me qitë njerëzve problem se kam fakte edhe ma shumë. Ore, ku e ka gjakun kapeli, ore? Ku e ka gjakun, sa kapeli e shpalo se, shpalo se kryet të rëndë, qëtu ta shof. Po kryn e lyva, unë e bona gjasë me mbebo si kur më keni. O, shpaloj, shtini, ja ki gishtat, me gishta. Ku e ki... O, mrapa, o shok. Po, mrapa, pri, fal. O shok, nuk jam të i pa, jam t'i pa enë. Jo, as nuk ma nis që tu pa, unë ta tregova më gjo mu. E, i keni hi thellit, thellit, e di qa burgu se kjo quhet ju i keni hap kokën atij deri në tru, atij djalit, që po i vim ne nga mrapa me shtet. Ai djali ka bo rezonancë i ka shku tumori në tru. Depresion gjaku, e kupton? Ajo quhet tentativë vrasje me paramendim dhe quhet bashkëpunim dy veta. Po në rregull. I treti po vi. Prit. Po në rregull o shok. Sami Dubait është Sami Dubait është pagusi.